Mirë, do të lidhemi në këto momente me kolegun aty CNN Armendin Alilin, i cili do të na flasë pikërisht për situatën e zjarreve në vendin tonë. Atëre, si paraqitet situata deri në këto momente, Armend Pire, dhe cilat janë vatrat aktive? Atëre, sa i përket të vatrave aktive, nga përgjithësimi i fundit që Ministria e Mbrojtjes ka bërë, janë vatrat aktive në Pogradec, në Gramsh dhe në bashkinë e Kurbinit. Këto tre vatra janë, le themi, më serioze dhe më aktive sa i përket flakëve të përhapura, ndikuar edhe nga kushtet atmosferike, le themi temperaturat e larta, por dhe erërat e forta, të cilat favorizojnë kryesisht flakët për të ushtrirë në territore edhe më të gjera. Ndërkohë që ja kanë gjatë 24 orëve kanë qenë afro 14 vatra në të gjithë Shqipërinë, të cilat janë monitoruar. Flasim këtu për vatrat e vlefshme së madhe, Shkodrës, Gjirokastrës, në Berat, Fier, Kavaj dhe Vlorë, po ashtu kanë pasur vatra aktive, të cilat janë mobilizuar dhe janë shmangur, le themi, djegja e kullotave, pyjeve masive, por edhe shmangur kërcenimi serioz që këto flakë kanë pasur kundrejt banesave në fshatrat për rreth ku kanë ndodhur. Aktualisht po punohet me forcat e emergjencave civile, por edhe me zjarfiksit e pushtetit vendor, cilët po mundohen që të kenë nën kontroll vatrat e zjarrit në Pogradec, Kurbin dhe Gramsh, siç theksua më parë, vatrat cilat vijojnë të jenë aktive, por megjithatë gjatë pasdites autoritetet njoftojnë se gjithmonë ka vatra të reja zjarre, të cilat shkojnë nga 10 deri në 15 vatra tilla ditore, por që mendimin e ekipeve vullnetare, mendimin e ushtrisë, por edhe të një helikopteri Cougar, i cili ka një sasi prej afro 1000 litra në kovën bajce, është bërë mundur që disa vatra të monitorohen dhe lokalizohen shpejt, duke bërë të mundur kështu edhe shuarin e tyre. Armend, është folur shpesh se përveç erërave që favorizojnë pra zjarre duke krijuar vatre zjarre pra nga veriu në jug, është folur edhe për zjarre të qëllimshme her pasere në disa prej vatrave pra në Shqipëri. Atëherë, aktualisht ne jemi në sezonin ku është korrur gruri dhe po bëhet gati punimi i tokës për kulturat e tjera të stinës së vjeshtës, dhe një praktikë gabuar ndoshta nga ana e disa fermerëve të painformuar mirë bën të mundur që të djegin kashtën e grurit dhe më pas të përhapen flakët edhe në territore të ndryshme të zonës aty përreth. Po ashtu djegja e shkurreve thata për t'i lënë vend bimësisë së re, e cila vjen pas shirave të shtatorit, edhe ajo është një nga shkaktarët e qëllimit, ndoshta edhe në mungesë të informacionit, pasi kështu kanë le themi funksionuar prej kohësh hapja e kullotave të reja, pra me mënyrën më të keqe atë tradicionale të vënies së zjarrit, duke bërë të mundur që të kemi përhapje të flakëve në mënyrë të pakontrolluara. Të paktën sipas autoriteteve, përqindja më e madhe, mund të flasim rreth 78% e zjarreve janë të qëllimshme, pikërisht për djegjen, le themi, të shkurreve të ndryshme të thata dhe për t'i hapur mundësi bimësisë së re për çelu. Por kjo nuk është mënyra më e mirë sipas autoriteteve, pasi kemi parë që kanë qenë vatra disi të rrezikshme dhe të pakontrolluara. Ndërkohë që në Tiranë, sipas një le themi informacioni dhe interviste që kemi pasur me drejtuesin e zjarfiksëve në Tiranë, zoti Shkëlqim Goxhaj, kanë arritur vatrat e zjarrit janë deri në 18 ditore, kryesisht në Pez, në Ndroq, po ashtu në Farg dhe në zonën e Dajtit, ku bimësia është më e dëndur dhe le themi ndërhyrja është pak më e vështirë për shkak të relievit të malor. Kështu që vatrat aktive janë edhe në Tiranë, të cilat arrin deri në 2-3 vatra në kryeqytet, por që lokalizohen shpejt për shkak të infrastrukturës dhe rrugës, korridorëve të hapur nga ana e pushtetit vendor, gjë e cila ndoshta nuk e kemi parë sa duhet sa i përket qyteteve tjera të Shqipërisë apo bashkive të vogla, të cilat nuk kanë kapacitetet e mjaftueshme qoftë për zjarfikës, qoftë edhe për punonjës të pushtetit vendor. Megjithatë, ju ftoj të ndjekim një pjesë nga intervista e marrë me zotin Shkëlqim Goxhaj. Që pothuajse për ditë kemi pas shfaqje të vatrave të zjarrit. Por që me përjashtim të një rasti në zonën e Pezës, rastet e tjera janë eliminuar shpejt dhe nuk kanë marrë përmasa. Nuk kemi pasur dëmtim të jetës qytetarëve, nuk kemi pasur dëm të pronës, as pemë flotore nuk janë dëmtuar deri tani, me përjashtim të sipërfaqeve të vogla me shkure, deri në këto momente që ne flasim. Ka qenë 2-3 vatra në ditë, kryesisht në orden mbas ditës, ndërsa kemi pasur edhe ditë që kemi pasur më shumë se 10 vatra zjarri.
Jo më shumë se ditën e dielt. Të dielën e kaluar kemi pasur njëkohësisht në territorin e Bashkisë Tiranës 6 vatra zjarri. To kanë qenë në ora 15 deri në orën 20 të mbrëmjes që i kemi eliminuar. Pra kemi pasur njëkohësisht më shumë se 5-6 vatra zjarri. Mirë Armend, të falenderoj për informacionet e fundit. Ishim me gazetarin aty CNN Armend Pire, ku na njoftoi pikërisht për situatën në Shqipëri nga veriu në jug, për situatën e zjarreve në vend.